Në shtëpinë e fëmijës 6 deri në 16 vjeç në qytetin e Shkodrës, stafi dhe fëmijët pjesëtar të institucionit bëhen gati për të nisur pushimet e verës. Si një familje madhe që ditët e nxehta të korrikut i kanë kaluar më së shumti pranë liçenit të Shkodrës në Shirok, në datën 1 gusht nisën për në Bregdetin Adriatik në Velipoj. Me të mbaruar shkolla, fëmijët filluan të shkonin në Shirok një ditë po një ditë jo me grupe. Morën ato rrezet e para të diellit dhe kënaqësinë e liçenit. Tash të jemi kthyer në aktivitete tjera. Çdo ditë, pothuajse, me një plan ditor edukatore që merrem atë punë, zhvillojmë me fëmijët aktivitete lojëndat, ndryshme lojëna popullore, volejboll, kampionat shout, të cilët për fat të mirë të fëmijëve në rrethpar dhe tonin kemi edhe sallën e lojrave poshku, fëmijët tash kampionat ping-pongut, kampionat volejbollit, një mini kampionat do quaja unë të shout, dhe kalojnë të kohën. Risia dhe lajmi më i bukur për këtë vit është se 7 nga fëmijët e këtij institucioni kthehen provizorisht pranë familjeve të tyre biologjike për të kaluar ditët e mbetura të kësaj vere. Një pjesë e fëmijëve, momentalisht 6000 janë me kthim të përkohshëm në familje. I quam në këtë periudhë koriku që në gusht i kemi në plazh, se më i gusht ne fillojmë ritualin e përvitshëm, të paktën këto 4 vjet që jam këtu, çdo vit nga një muaj në plazhin e Velipojës me qendra ashta, qendra rezidenciale. Kujdesi për këta fëmijë të cilët nuk kanë mundësi të jenë pranë familjeve të tyre për arsye të ndryshme, vitet e fundit të shtuar. Megjithatë, gjithnjë ka vend për të bërë më shumë.